Kanë bizatruar gjatë gjithë punimeve në këto pothuajse 4 orë zhvillim të seancës plenare. Që në fillimet, që në minutat e para të nisjes së seancës, opozita ka kërkuar ndryshimin e rendit të ditës dhe sipas saj duhej që pjesë e seancës plenare të bëhej pikërisht raporti i Këshillit të Mandateve dhe Imuniteteve për dhënien e lejes Prokurorisë Speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, SPAK, për të arrestuar dhe për të kryer kontrollin bandesës dhe personal të deputetit socialist Arben Ahmetaj. Opozita përveç kësaj kërkese pra ndryshimit të rendit ditës ka kërkuar me këmbgulje prezencën e kryeministrit Edi Rama për të pasur dhe prej tij opinion e qëndrimin për këtë çështje, duke opozita ka akuzuar majorancën se në këtë mënyrë, pra duke e shtyr seancën e posaçme plenare për të dhënë leje SPAK për arrestimin e deputetit Arben Ahmetaj, po bën mbrojtje të tij të fundit. Madje zoti Bardhi ka deklaruar në seancë, sipas tij, kreu i SPAK Altin Dumani ka deklaruar se zoti Ahmetaj po përpiqet të fshehë prova dhe të intimidoj dëshmitarët. Ka qenë një seancë tensionuar, ka pasur dhe kjo e fundit ishte ndërprerja e katërt. Ka qenë kryetari i grupit parlamentar Tauland Balla, i cili ka deklaruar dhe ka kërkuar një pushim dhe mbledhjen e konferences së kryetarëve sipas tij për të dhënë zgjidhje kësaj situate. E pritet të shohim nëse kjo zgjidhje sipas Ballës do të jetë futje në rendin e ditës të kërkesës së opozitës, pra dhe të dhënjes lejes autorizimit të Prokurorisë Speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit për arrestimin dhe kontrollin personal dhe të banesës të deputetit Arben Ahmetaj. Ka pak momente që ka nisur konferenca e kryetarëve, 15 minuta kohë është dhënë në dispozicion të kësaj mbledhje dhe pritet të shohim nëse do të rezultojë pra futje në rendit të ditës të kërkesës së paraqitur nga Partia Demokratike, nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, që në këtë seancë të bëhet të përfshihet pra edhe votimi për dhënien e lejes SPAK për arrestimin dhe kontrollin bandesës dhe kontrollin personal të deputetit Arben Ahmetaj. Olam. Po, faleminderit Ergys.